shkrimtarët e romaneve misterioze thonë se nuk ka vrasje perfekte, por ndoshta e kanë gabim. Në botën e krimit, hetimet dhe pastaj procesi gjyqësor mund të zgjasin me vite, por çdo hetues e di që prova thelbësore është diku atje dhe ajo duhet të gjendet brenda 72 orëve të para. Histori të vërteta, hetues dhe ekspert ligjor në kërkim për të zgjidhur çështjet më të bujshme të viteve të fundit në Kanada gjatë 72 orëve. Orë pas krimit, sezoni i tretë, çdo të hënë, ora 21, Explorer Shkencë.